Thatësiret e zgjatur si dhe zjarret e mëdha që kanë përfshirë vendin kryesisht gjatë muajit gusht kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme në pyje dhe kullota. Sipas të dhënave nga Ministria e Mjedisit, në muaj korrike deri më tani janë evidentuar 258 vatra zjarri, të cilat në total kanë prekur një sipërfaqe prej 5600 hektarësh. Nga kjo sipërfaqe, 4200 hektarë konsiderohen të djegura. Duke u referuar të dhënave, zjarret kanë rënë në pyje publike konkretisht në një sipërfaqe prej 2500 hektarë, në zona të mbrojtura në 185 hektarë, si dhe kanë prekur 3263 hektarë kullota. Të gjitha rastet e zjarreve të evidentuara janë shoqëruar me një faturë financiare e cila llogaritet në 65 milion lek dëme. Kësaj shifre, nëse do t'i bashkangjisim edhe shpenzimet e emergjencave civile, që kanë kryer një sër operacionesh për shuarjen e zjarreve, atëherë fatura për buxhetin bëhet edhe më e rëndë. Ndërkohë, sipas të dhënave nga emergjencat civile, vjojnë të jenë ende aktive disa vatra zjarri, që do të thotë situata nuk mund të konsiderohet e mbyllur. Në 238 raste shkaqet e zjarrit mbeten të panjohura, ndërsa policia ka nisur edhe procedimet penale për ata individ të cilët akuzohen për zjarrvënie të qëllimshme.